Përshëndet e miqë, mirë se erdhët në pasion kuzhine. Në ditën e sotme, do përgatisim një ëmbëlsirë tradicionale greke. Quhet melo makarona dhe është tradicionale për festën e Krishtlindjeve. Jemi pak ditë para festës së Krishtlindjeve, ndaj unë mendova ta sillja për ju këtë recetë. Ktu kam gjithë përbërësit, sigurisht që i kam peshuar, por për ju do t'i sill dhe me masa kuzhine. Ktu kam 650 gram miell të matura në gota, janë gati 6 gota me miell. Mund të përdoren dhe dy lloj miellësh, miell i zakonshëm dhe semola, por unë vetëm me një miell të zakonshëm gruri po përdor dhe ëmbëlsira del perfekte. Gota e 6 mbushet në këtë mas. I vendosim në tas. Ktu kam një gotë jo plot me sheqer plur, matur në gramatura 120 gram, një luk çaj sodë buke, një luk çaj me kanel, një luk kafeje me armuskat dhe në fund fare një luk kafeje me karafil të bluar. I përzijm të gjithë përbërësit e thatë. Kur përzijm përbërësit e thatë dhe ëmbëlsira bëhet më e thjeshtë për të përzier në fund me lëngjet. Kemi lëkurën e një portokalli. E përzijm pak edhe lëkurën dhe fillojmë të shtojmë lëngjet. Kam një gotë 200 ml me lëng portokalli, e galojmë në sit. Ja heqim tulin e portokallit. Ktu kam 290 ml vaj, kam gati 150 ml vaj të zakonshëm dhe 140 ml me vaj ulliri. I kam përzier së bashku dhe i shtuam në masën me brumit të përgatitur. Të formohet një brumi plot i fort. Mund t'i përgatisim melo makaronat dhe në formën e biskotave, në këtë formë të rumbullakta, ose si përgatisim në sheqerparet, por unë po preferoj ta sjell dhe më të thjeshtë, ta vendosë në një tavë të vogël dhe mjafton vetëm një tavë për pjekje. Nëse do e bënim në formën e biskotave, atëherë do na duheshin dy tava për pjekje. Kjo është mënyrë tepër e thjeshtuar. Dhe shija është po e njëjta. E hapim në gjithë sipërfaqen e tavës brumin. E sistemojmë e nivelojmë. Dhe do t'i bëjmë një prerje. Do t'a pres në formë trekëndshi. Furën e kam nxehur në temperaturën 170 gradë. Kërkon vetëm 40 minuta pjekje kjo ëmbëlsirë. Sigurisht që pjekja gjithmonë është edhe në varësi të furës suaj. Si e patë edhe vetë, është një ëmbëlsirë që nuk kërkon vezë. I bëjmë edhe një prerje vertikale dhe formojnë tre këndshat. Është gati për në furë. E vendosim në pjekje. Përgatisim shurupin. Në një tenxhere do shtojmë 500 gram me sheqer dhe 400 ml me ujë, ose e kthyer në masa kuzhine, 3 gota sheqer dhe 2 gota me ujë. Do t'i vendosim në zjarr, por më parë do t'i shtojmë një shkop kanele dhe disa karafila. I vendosim të zihen për 10 minuta. Na është pjekur edhe ëmbëlsira. I theksojmë pak prerjet, sigurisht që është ftohur plotësisht. Gjyra ka dalë perfekte dhe aroma është e mrekullueshme. E kemi gati për ta shërbetosur. Shurupi si e shikoni po vlon. Deri në këtë moment ëmbëlsira ishte perfekte për vegetarianët. Në këtë moment unë do t'i shtoj 2 lugë gjelle me mjalt. Nëse e duan vegetarianët, atëherë mund të mos ja shtojnë mjaltin. Sigurisht që mjalti nuk do zier në zjarr sepse u mbeti gjitha vlerat e tij. Ndaj në shurupin e nxehtë unë po shtoj mjaltin dhe do ta përzijej. Do aromatizohet me shijen e mjaltit shurupi. Sigurisht që edhe mjalti është opsional. Mund të bënim shurupin edhe me lëng portokalli ose pa i shtuar asnjë gjë. Shurupi i nxehtë, ëmbëlsira e ftohtë.
Shikoni si e thith me njerë shurupin. Dalëm të qetësoj derisa të ftohet plotësisht ëmbëlsira. Sigurisht që shërbehet e ftohtë dhe me arra sipër. Pasi e shftohur, shikoni si e ka thithur plotësisht shurupin. Sipër e mbuloi me arra dhe bajame të grira dhe është gati për të shërbyer. Është tepër e butë, është plot aromë e mirë dhe shumë shije. Kjo ishte edhe receta jon për sot. Faleminderit që më ndiqni.